Për disa muajsh, Lezhë është pushtuar nga mbeturinat. Më problematike, situata është në zonat periferike, ku mbetjet janë shpërndar kudo në mjedis, duke krijuar jo vetëm një panoram të pakëndshme, por edhe një rrezik të mundshëm për përhapjen e epidemive. Drejtori i Inspektoratit Mjedisit në Lezhë, Ferdinand Doi, tha se kjo periudhë ka qenë problematike edhe për faktin se bashkia është në fazën e tenderimit kontratave me firmat e pastrimit. Ai kërkoi që të marrë fund në mënyrë emergjente kjo gjendje, pasi në të kundërt, siç parashikoi ligji, do të aplikohen masa të rënda ndëshkimora. Marimi katëveqarit detyron firmat dhe bashkinë që të tenderoje kush del fitues. Dhe është periudha e ndrimit të tenderimit. Me sa di është bërë tenderimi, dhe se shpeti pritet të dali firma fituese. Ne si subvencion i kemi bërë shkresa bashkisë dhe kemi komuniku edhe direkt me persona përgjegjës dhe i kemi tërgu se do të zbatojmë ligjin ashtu si që është shkrytur e zezat bardhë. Dhe qovë se zdo bëhet në hyrje dhe të normalizohë gjenje në mënyrë urgjente, do merën masa nuk thamë ekstreme, por ashtu si që e thotë ligji. Për gjithë personë përgjegjës, të gjitha nga kohën në përgjegjësi të kryetarit të bashkisë, do të marrë masat më njëhershme. I bëjë thirrje në përmjet edhe medjes që të marrë masat më njëhershme, të pastrojë qytetin, ta kthejë në gjendje normale si që ishte muaj më parë. Më herët bashkia ka bërë të ditur se do të jenë tre zona për pastrimin e Shëngjinit dhe Lezhë, Bregu i Matës dhe zona veriore. Megjithatë, vënesat në lidhjen e kontratave po i vuajnë banorët e Lezhës, të cilët duhet të përballen me këtë situatë ndotja as pak normale.